duke filluar nga Çelja dhe deri në përfundim të procesit të votimit, Partia Socialiste ka kryer një sondazh të tipit exit poll për të verifikuar tendencën e votimit në qytetin e Tiranës. Ndryshe nga sondazhet telefonik apo ato të zhvilluara në teren, të cilat masin prirjen e qytetarëve për kandidatin apo partinë që do të votojnë, sondazhi i realizuar sot, pra exit poll, tenton të masë brenda një gabimi statistikor prej 2.5% në mënyrën se si qytetarët kanë votuar. Gjatë sondazhit të sotëm exit poll janë intervistuar 15.000 votues në të gjitha qendrat e votimit që gjenden në bashkinë e Tiranës. Të gjithë qytetarët e intervistuar kanë qenë votues dhe janë pyetur pas votimit që secili prej tyre ka kryer. Qytetarët janë pyetur si për preferencën e tyre për kryetarin e ardhshëm të bashkisë, ashtu edhe për preferencën e tyre për partinë politike. Në këtë sondazh nuk janë bërë pyetje për preferencën e qytetarëve sa u përket kandidatëve për kryetar mini bashkie. Kjo është bërë pasi shkalla e refuzimit të përgjigjeve ka qenë e lartë, eksisoi numri i pyetjeve kërkohej të ishte sa më tepër konciz. Edhe pse exit polli është komisionuar dhe supervizuar nga Partia Socialiste, asnjë prej intervistuesve nuk është prezantuar si përfaqësues i saj për të mos ndikuar në përgjigjet e votuesve. Për më tepër, të 110 intervistuesit e shpërndar në 11 mini bashkitë e Tiranës janë profesionistë të fushës së sondazheve, të pa afiliuar politikisht me Partinë Socialiste, të cilët punojnë pranë kompanive të ndryshme të specializuara në sondazhe dhe kërkime cilësore dhe sasiore. Rezultatet exit pollit tregojnë se preferenca për kryetar bashkie në Tiranë është Edi Rama 53%, Lulzim Basha 42%, Hysni Milloshi 1.5%. Sa i përket preferencës së 15.000 votuesve të intervistuar për votën e partisë politike, rezultati është si më poshtë. Alianca për të ardhmen 48%, Alianca për qytetarin 41%. Këto rezultatet e exit pollit, të projektuara në numrin e përgjithshëm të votuesve në Tiranë, flasin për një fitore të pastër të Edi Ramës, me mbi 17.000 vota avantazh mbi kandidatin e Partisë Demokratike. Duke patur parasysh shkallën e lartë të refuzimeve, rreth 18%, çka tregon një presion tepër të lartë mbi votuesit, dhe jemi të sigurt se diferenca mes kandidatëve për kryetar bashkinë Tiranë dhe subjekteve politike është edhe më e lartë. Ndërkohë, njëta tendencë pozitive reflektohet nga të gjitha bashkitë dhe komunat e vendit. Ne do t'ju informojmë hap pas hapi sa po informacioni të jetë i gatshëm. Në këto momente është tejet e rëndësishme që të gjithë komisionerët, numëruesit dhe vëzhguesit, se të gjithë personat e tjerë të përfshirë në procesin zgjedhor, të tregojnë të kujdesshëm për të shmangur çdo manipulim të mundshëm.